opojës së Dragashit ofron shumë mundësi për mbashtrimin e bagtisë. Por nga viti në vit, numri i blegtorëve po bie në këtë zonë, e cila tradicionalisht është marrë me blegtori. Dimri i gjatë është mjaft i vështirë për të kujdesur për bagtit, thot Milazim Sylemani. Mirë, betrek janë shumë mirë, po puna subvencionet shtetit o pak jashtëdore e lënë. Na vjen pak ma shumë, me bo pak ndarjen, se nuk kemi na sikur në komunën e Prizrenit ose Travecit, aty dimnat janë të lehtë, këtu na dimnat janë 6 mujor. Jo rrallë, importi produkteve blegtorale konkuron prodhimin vendor, i cili nuk ka këto vlera, thot Adil Hajredini. Si zanat është i vështirë. Pse? Po, të më thonë është gjithmonë se konkurenca e këtyne të tjerëve hinë pi Serbijës, pi Bosnës, Bullgaria është, që ato është, produkti jonë tu natyra është, vetë pesho është, që natyra është 1 muj ditë anë, tu më në dalin në bjeshk, 4 muj ditë në bjeshk, atë na e shfrytëzoj. Nga zonat e thella të Shqipërisë që kufizohen me Kosovën, kanë gjetur punë adhuruesit e blegtorisë. Halil Disha nga Novosej dhe Fitim Krasniqi nga Orçikla tashmë janë ambientuar në opoj dhe kujdesen për tufat baktive të këtyre anëve. Baktin e du me shpirtin, me që këtë zanat jam rritë. A ke pas bakti? Po, këm pas. Në gjesë që në pesa babë që më i laj, ma që sa gjinë më fani vala gjinë i mili. I mili e haj buk e i shlema valopat. Numri i blegtorisë në Dragash po bie edhe për shkak se kjo zonë është park nacional dhe po bën të pamundurën investimin, pasi këto prona menaxhohen nga AKP-ja, thot kryetari i Dragashit Behxhet Xheladini. Ka shumë investitorë që vinë këtu me projekte për zhvillimin edhe turizmit, edhe zhvillimin të blegtorisë, mire kemi edhe projekte për dojnë me ndërtu edhe fabrikë të përpunimit të qumshtit, mirë po na nuk kemi, sepse ata të gjithë po vinë, po kërkojnë që tokë, s'paku bare 30 hektarë tokë t'i kanë për zhvillimin e blegtorisë. Vetëm pak vite më parë, opoja ka pas shumë bagti. Vetëm Bresana numëronte 600 krerë lop, 300 krerë kuaj e mira bagti të imta, pohojnë banorët.